Gjatë reaksionit amoniakut me haloalkane provojnë aminat, komponime që posedojnë grupin NH2. Reaksioni është indikuar nga prezenca e tepërt të amoniakut, kështu që produkti tjetër është bromidi ose bromuri i amonit, e më rrallë bromuri i hidrogenit ose bromhidriku. Për shembull, reaksioni i një brometanit dhe tepricës amoniakut na jep etil aminën.